se kërkot. Shka jetu bon vetë si thash. Duhet me i ra vetit për ma. La tregon se në Kosovë janë disa zyre që quhen qendrat e aftësimit profesional. Këto qendra qindën në Prishtinë, Prizren, Ferizaj, Pej, Gjakov, Mitrovic e Gjilan. Këtu mundësh mu trajnu pa pare, pa pagu, kur gjë heq, edhe mundësh mi marrë këto zanate. Administrim biznesi, teknologji informative, pun zyre, kompjuter, kontabilitet, design grafik, ndërmarsi,